Ludmila, përshëndetje. Shoh që edhe ju ndodheni në shtëpi në këto momente, po gjithsesi nuk e di nëse keni frikë, ka ankth për shkak edhe të thirrjeve që janë bërë orët e fundit që popullsia civile të largohet nga Kievi, për shkak se do të ketë bombardime, bombardime të godinave të rëndësishme të kryeqytetit. Всем здравствуйте. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Ну, добрый вечер, я вам сказать не могу, потому что у нас в Украине уже 6 дней никто не говорит доброе утро, добрый день, добрый вечер. У нас, но, к сожалению, не доброе. Fatkeqësisht, unë nuk mund t'ju them juve mirëmbrëma, sepse ka 6 ditë tashmë që askush në Ukrainë nuk thot mirëmëngjes, mirëdita, mirëmbrëma, asnjë nuk e përdor fjalën mirë. Каждое утро мы просыпаемся и обзваниваем своих родственников и желаем всем свободной Украины, свободного Киева и, конечно же, мира над головой. Edhe çdo mëngjes në kur zgjohemi, telefonojmë të afërmit tan dhe i urojmë atyre që të gdihemi të shëndetshëm edhe të lirë, që të jemi të lirë nga qielli, nga të gjitha anët. К сожалению, я на сегодняшний день не в Киеве. Почему, к сожалению, говорю, потому что хотелось быть с родственниками в Киеве, но перед где-то 23 числа я приехала в гости к тете в город Славутич, это возле Чернобыля, возле Чернобыльской атомной станции, и это возле города Чернигова. И именно здесь меня вот, как говорится, я оказалась в войне, потому что на сегодняшний день город Славутич изолирован, он взорваны все мосты, взорваны все дороги, и я не могу, к сожалению, уехать. Ага, Людмила, есть момент, извините, который живет... ага, извините, пожалуйста. Потому что мне надо перевести. Atëherë, Людмила thot që për fatë të keqë që nga data 23 shkurt unë nuk ndodhem në Kiev, ka qënë data që unë u largova në fakt në drejtim të tezës time, e cila ndodhet në një qytet tjetër që është afër me Çernobilin. Aha. Dhe për fatë të keqë në Kiev ndodhet tani motra ime, ndërsa mamaja ime ndodhë në një qytet tjetër. A keni frikë aty ku ndodhen një qytet afër me Çernobilin, sepse gjithmonë ka pasur edhe gjatë ditëve të fundit, ka pasur një rrezik të shtuar, një alarm të shtuar nga autoritetet e Ukrainës, që mund të ketë bombardime në centralin bërthamor të Kievit, dhe kjo do të ishte shumë e rrezikshme të Çernobilit, jo vetëm për Ukrainën, por edhe për gjithë Europën. Ju që ndodheni afër kësaj zone të nxehtë, le të themi, keni frikë? Jeni të sigurt, ndiheni të sigurt aty? Ну, смотрите как, мы сейчас, у нас нету военных действий именно в городе Славутичи. В Киеве очень большие идут военные действия, ракеты, танки. У меня в один момент там сестра уже 5 дней живет в бомбоубежище. Atëherë, në këtë moment, ne në qytetin ku ndodhemi është, le themi, më qetë se sa në Kiev. Në Kiev, unë kam motrën dhe ajo ka, le themi, është dita e 5 që strehohet në vend strehim. Dhe kurse tek ne është pak më qetë, nuk ka, le themi, gjuajtje me armë, apo nuk ndjehen këto, nuk ka të shtëna. Dhe jemi pak disi më të qetë. Më të qetë, e kuptoj. Ludmila, ju e njihni Shqipërinë, keni jetuar në Shqipëri dhe keni shkuar në Ukrainë për një vizitë disa ditore dhe jeni bllokuar aty për shkak të luftës. Më trego pak, domethënë, si shkove në Ukrainë duke ditur që kishte filluar të tensionohej situata. Dhe shumë po iknin prej Ukrainës ndërkohë që ju keni shkuar aty. Знаете как, когда сказали, что предупреждала США, предупреждала, да, разведка о том, что будет война, в это никто не верил. Мы никогда даже представить не могли, что соседние братья, как они себя называли, да, мы братья с России, с Белоруссии, на нас нападут. Мы просто в это не верили.
Në momentin kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë lajmin që Rusia mund të sulmoj Ukrainën, askush nuk e ka besuar, sepse ne i konsiderojmë rusët, bielorusët si vlezrit tan. Dhe nuk mund të mendonim që vlezrit tan do të na gjuanin. Поэтому я, конечно же, приехала домой увидеть своих родных. И вот я должна была в марте месяце летать в Албанию. Но я отказалась летать только по той причине, потому что здесь моя семья, здесь моя страна, здесь мой народ. Я должна быть с ними здесь. Dhe në momentin kur le të themi kanë lajmëruar që duhet lini vendin tuaj, unë vendosa që do të rri në dheun tim për ta mbrojtur, për të mbrojtur të afërmit e mi, për të qëndruar afër njerëzve të mi.